Dy qeverit shqiptare, ajo e Kosovës dhe Shqipëris, u takuan për të shtatën herë për të firmosur 16 marveshit e reja bashkëpunimi. Dy kure kërkuan thelimin e mëtejshëm të bashkëpunimit pasi i deri më tani marveshit e firmosura në mbledhit e kaluara, prej 7 vitesh nuk janë vënë zbatim. Për takimin e kësaj të premtuje mes dy kabineteve shqiptare, kryeministri Rama renditi disa pika me rëndësi për të dy shtetet si që është, njohja sigurimeve shëqërore, dheri të këvënja në zbatim e projektit për hekurudhën durës Prishtin. Sot e cilim besoj bashkëpunimin e dy shtetetve më pran njerëzve për garantimin e lirisë së zgjedhjes së gjdo qytetari të Shqipëris apo të Kosovës për tjetuar dhe për të punuar në cilë ndohë andë kufirit për një kosishtë dhe për të pasur një mobilitet të pakushzuar nga burokratësia. Pas njësjes punës për hekurudën të tiran rinas durës nga anajon, ne në shkruem një memorandum bashkëpunimi, si që pa të në takimin e më parshëm, vitin e ashëm, që është dhe një vit jubilar për përësin e vënditon të kemi gati abetaren e unifikuar. Ndërkohë kërë Ministri Kosovës Elbin Kurti u fokusua më shumë të kështja komptare duke kërkuar që Shqipria dhe Kosova të jenë një trupi vetëm. Kurti foli për rëndësin që kanë takimet e dy qeverive për integrimin e Shqiptarve në bashkimin evropian. Tash të thuar se jemi të lungë tërë që jemi një kombindar, do të ishte marzi të thuar se si jemi të lungëtur që kemi dy shtete, sepse kështu jemi matë fort, do të ishte sa të pri, po a që dhe shkur pëmsi. Të thuar se angazhohësh për bashkim këmtar, do të shquonim për nasionalist. E të thuar se do të bashkohëm i në bashkimin evropian, të shquonim për diplomat. Kështu që le të flasim si diplomat, por le të punojmë si patriot. E si patriot duhet të forcojmë të dy shtetet tona sepse patriotizm së dështë të luftosh korupcionin dhe krimin organizuar, të luftosh për lirin e medjeve dhe lirin e mendimit, të luftosh për gjyqësor të pavarur e për ekonomi gjithë përfshirëse me drejtësi sociale, e vetëm kylloj patriotizmi dhe të forcoj shtetet tona dhe dhe të jetësoj ëndrat e qytetarve tonë për të jetuar krenar në vendin e tyre. Mbledhja mes dy qeverive, mes asaj të Shqipëris dhe Kosovës u konkretizua me firmosin e 16 marveshjeve të reja, të cilat si pas dy kure ministrave kanë rëndësit dhe veçant në bashkëpunimin e dy shteteve me të njëtin qëlim. Ndër marveshjit kuresore, veç ndërtimit e hekurudhës dhe sigurimeve shoqërore, ishin edhe heqja e leje qëndrimit e përkoshëm regullimin e trafikut lokal të banorve në kufi. Gjithashtu, dy qeverit u zotuan që brëndat dy viteve të unifikohet abetarja, si edhe të shtohen bashkëpunimet kulturore dhe historike mes dy vendeve.